Me këtë truk, të gjitha këpucët tuaja me taka do t'jenë të rehatshme si kur dhe atletet. Ja çfarë duhet të bëni? Blerja e këpucëve me taka mund të jetë me rrezik, sepse në atë kohë të shkurtër sa zgjat prova e këpucëve në dyqan, nuk mund të dini a do t'jenë ato të rehatshme për ju. Zgjidhja ekziston, sepse kemi gjetur trukun i cili për 2 sekonda do t'ju zbuloj se a janë të rehatshme këto këpucë. Për të kontestuar se do t'jenë të rehatshme këpucët me taka, patjetër që duhet t'i provoni. Në të vërtet, kjo mund të dihet vetëm duke i shikuar këpucët, dhe e gjitha që do t'ju duhet është metri. Distanca midis shollës dhe thëmrës do të zbuloj a janë këpucë të rehatshme. Nëse distanca mes shollës është më e vogël se 7.5 cm, takat do të mund të jenë të rehatshme, pa marë parasysh lartësinë e takës. Distanca sa më shkurtër, lakesa është më e madhe dhe pesha më e madhe bie në gishtat e këmbës, dhe kështu do të jetë edhe parehatia, edhe dhëmbjet më të mëdha.